Këtë dështuarën e këtë mënyrë. Një dështim. Stavri, sa pyetja e fundit, sa e favorizon kjo Rusin, sa i shkon për shtatë Rusis kjo situatë, kjo ndezje e këtij konflikti në lindjen e mesme, duke patur parasysh luftën që apo zhvillon me Ukrainën, pra një zhvendosje vëmendjes e Shteteve të Bashkuara të Amerikës drejt Izraelit. Po sigurisht është një shmangje, duket ka një shmangje, një treqe vëmendje për shkak se kudo që të hapen vatra të reja, sigurisht dalin gjërat pa kontrollueshme. Nga pikpamja e sigurisë globale, mi që e plasin, po problemi është se do të mbyllin. Unë pikërisht atë po shikoj paralizmin si ndodhi në Armeni, në Nagorno-Karabakh, ku e njëjta situatë u mbyll edhe mendimin e Rusisë që popullsia, domethënë të bëjë pastrim etnik prej azerëve dhe arriti çështja deri aty saqë edhe Evropa dhe Shtetet Bashkuara të gjitha një sy e binqor për atë katastrofë humanitare që ndodhi aty në Nagorno-Karabakh, domethënë në pjesën autonomisë që kishin armenët. Kështu që po t'i bëj një paralizim kësaj situate, që pse atje la komunitet ndërkombëtar, edhe në Bashkimin e Rusisë, të cilët ishin edhe trupa paqëruese aty, domethënë ndikuan që pastrimi etnik të bëj, gati 200.000 domethënë persona u shprëngulën, do të thotë që atje ku kanë interes ata për bashkëta, atje mund të luhet. Po. Pse janë interesat të bashkëta? Sepse atje kalon gazjellësi madh që vijnë për në Evropë. Kështu që është projektuar që atje nuk do të ketë konflikte. Vendet që nuk do të kenë konflikte, sigurisht që janë vendet të cilat investohet me siguri të lartë nga nëse gjithë shumë komshë. Kështu që në krahasim se çfarë ndodh në Ukrainë dhe çfarë po vazhdon të ndodh në Izrael, jam i mendimit që sigurisht Rusia, domethënë, ka projektuar këtë lloj zhvillimi. Akoma nuk dihet nëse Rusia ka dorë apo jo, por domethënë në rrugën e Gazës, por dihet që por që e favorizon. Kam përshtypjen se favorizon, bile shumë e favorizon, jo vetëm nga shpërngulja e forcave amerikane, domethënë që u shpërngulën forcat nga mesdheu perëndimor në mesdheu lindor, domethënë diplomacia e madhe amerikane që ndodhet pranë ligjeve të sa po dhe amerikanët kanë dhe një të drejtë absolute për shkak se janë vënë 14 persona me qytetar amerikan nga Hamasi. Kështu që po të fusin gjitha në një konteksti, në një zhvillimi jo vetëm rajonal, po dhe global, nëse Rusia e ka parashikuar këtë konflikt ose të ndiste dhe konfliktin në Balkan, atëre mund të themi që është një diplomacie fort, shumë agresive Rusisë, e cilja shfryzoi këtë rast për të vazhduar projektin e saj në gjatë invazionit në Ukrainë. E qartë.